Eldia Lushi, shoferi i BMW-s X6 u përfshin aksidentin te liçeni artificial i Tiranës, ka dhënë dëshmi kontradiktore para oficerëve të policisë gjyqësore. Një ditë pas arrestimit të tij, NTV ka mësuar se 26 vjeçari fillimisht ka deklaruar se s'ka qenë ai drejtuesi i mjetit, pastaj i ka pranuar. Burime policore thonë se nga verifikimet që janë bërë, ka rezultuar se Iriu nuk ka qenë në efektin e alkoolit kur ka ndodhur ngjarja. Mësohet se ati janë marr kampionin gjaku dhe do duhet më tepër kohë për të mësuar nëse ka qenë në efektin e lëndëve narkotike teksa ka qenë duke drejtuar mjetin. Po ashtu NTV ka mësuar se 26 vjeçari nuk ka qenë vetëm në makinë, por me dy persona të tjerë. Njëri prej tyre është shoqëruar, ndërsa tjetri po kërkohet për të marrë në pyetje. Allushi nuk ka dhënë shpjegime për rrethana se si ka ndodhur aksidenti. Aksidenti u regjistrua një ditë më parë te liçeni artificial i Tiranës.